Suksesi premierës së PSR-jo është festuar në një nga klubet e Tiranës ku janë mbledhur gjithë personazhet publik për të festuar me Bolën dhe Donaldin. Ajo që u vure edhe këtë herë ishte mungesa e reperit Ledri Bula, i cili nuk ishte i pranishëm as në premierë dhe as për të festuar me miqtë e tij, ndonse është mjaft i afërt me Romeon dhe Donaldin. Gjatë gjithë festës, Sara ka qenë gratë dy shokëve të Ledrit, Romeos dhe Ermal Fezullahut, ku ka festuar deri në orët e mëngjesit. Por sërish mungesa e Ledrit në premierë më pas në fest ka krijuar zhurmë në rjetë.